Tregu i drithrave mirë pret rritin e çmimeve, për këtë kontribuoj më së shumti frika nga rreziku dhe incidenti në detin e zi, ku një anije madhrash turke u dëmtua lehtë kur u përplas me një minë pranë portit rumun. Shqetësimet në rritje për të korrat në hemisferën jugore dhe mungesa reshjeve mund të zvogloj rendimentet në Australi dhe Argentinë. Shoqata Europiane e Tregtisë së Drithrave uli vlerësimin e prodhimit të grurit për këtë vit në Bashkimin Europian dhe Britaninë e Madhe në 141 milion ton, krahasuar me pritshmëritë e qershorit. Në Bashkimin Europian, vlerësimi u reduktua në 126.9 milion ton, që është nën prodhimin e vitit të kaluar. Në të njëjtën kohë, nga Ministria Ruse e Bujqësisë u bë ditur se deri në fillim të tetorit nga 88% e sipërfaqes ishin korrur 89 milion ton grur, një lajm që shkaktoi rritjen e çmimeve në bursa. Çmimi i grurit në bursën e Parisit ishte 236 euro për ton për kontratat e dhjetorit. Në bursën e Chicago, çmimet e grurit për kontratat e dhjetorit u rritën me mbi 3%, një ton kushton 201.4 euro. Këtë trend e ka ndjekur edhe misri, i cili kushton 185.65 euro për ton, ndërsa soja kushton 426.08 euro. Për punuesit në Argentinë mund të mbeten pa soje, si lëndë e parë për shkak të thatësirës, ndërsa Brazili, që po bëhet superfuqia kryesore në botë në prodhim dhe eksport, është i ri në tregun e drithrave dhe farave vajore. Deri më tani ishte eksportuesi më i madh i sojës, por në sezonin 2022-2023, me një eksport të vlerësuar prej 50 milion ton misër, fitoi pozitën udhëheqëse. Prodhimi përgjithshëm i misrit arriti një rekord të ri prej 131.9 milion ton, që është 16.6% më shumë se vitin e kaluar.